Ky është dert i madh, i cilin mendoj se duhet ta përcjell secilin prind, ajo është udhëzimi i fëmijëve. Mësimi i fëmijëve që ta adhurojnë Zotin, mësimi i fëmijëve se do të kthehen te Zoti, mësimi i fëmijëve që të edukohen me edukatën fetare, të jenë të përkushtuar në adhurime, të largohen nga punët e këqija, pra të jenë në rrugën e të dërguarit, të jenë në rrugën e njerëzve të mirë, është brengë e madhe, është brengë e madhe. Lutja në këtë rast, po themi, mund të formulojmë me formulime të ndryshme, por Allahu xhaleshanu duhet të shesh shumë përkushtim, shumë vendosmëri nga ne që ta lutim Allahun që t'i udhëzoj ata. Pastaj të hulumtohen kohët e pranimit të lutjeve, tash Ramazan para kohës së iftarit, në pjesën e tretë natës, kur jemi agjërueshëm, në kohën kur e përgatit syfyrin. Pra në çdo kohë që ne i drejtojmë Allahut, Allahu xhaleshanu i pranon. Shpresa është se lutja e prindit për fëmijën e tij pranohet. Andaj duhet ta lutim Allahun xhaleshanu shumë. Por nuk duhet të mjaftohemi vetëm me lutje, duhet të marrim edhe sebepe tjera, të cilat janë të kërkuara, ofrimi tyne, largimi prej harameve, përpjekja që t'i shoqërojmë me njerëz të mirë, përpjekja që t'i ofrojmë afër vetes, e kështu me radhë. Mendoj se këto janë pastaj shumë determinuese në rrugtimin e tyre se si e bëjnë ata dhe ku përfundojnë ata. Andaj los Allahun xhaleshanu që t'i udhëzoj fëmijët tanë, t'i udhëzoj fëmijët e besimtarëve, fëmijët atyre që e kanë breng, edhe kanë hall, edhe kanë dert, edhe ndoshta nuk i zë gjumi, mendoj se shumë më shumë duhet mos më na nxon gjumi për namazin e tyne se sa për do punë tjera që neve nuk na nxon gjumi në raport me fëmijët, sepse fëmijët janë përgjegjësi direkte e jona që kemi me dhënë nesër para Allahut subhanahu wa taala. Andaj i bashkangjitëm lutjeve, duave të asaj nane që Allahu t'ia udhëzon fëmijën e saj e të udhëzoj fëmijët tanë në përgjithësi. Amin.